është ajo që kemi rënë dakord me strukturat tona, me kolegjin e kryetarëve, me kryesinë. Është mënyra se si e identifikojmë veten në këtë kohë qartësisht pa qartë për shkak të vendimeve që s'kan lidhje me ne. E qartë, i demokratëve euroatlantik. Do doja njëherë një impresion të parë për ikën e zotit Kadare, ju keni pasur në rrjetet sociale, por diçka. Shiko, pak para se të vija këtu kam qenë një bisedë gjatë me një mik pikrisht për këtë temë. Dhe shumë është thënë, shumë do të thuhet. Doja të ndaja me ju dhe me teleshikusit atë që po diskutoja me këtë mik. Kadareja shihet përmes disa prizmeve. Po ka një prizëm unik që i takon bashk jetuesve të Kadares në diktaturën e Enver Hoxhës. Dhe këtu e kam fjalën për ata që kur diktatura ra, kishin arritur të përjetonin terrorin psikologjik, ankthet, deprivimet e shumta që shkaktoi diktatura tek qytetarët në mënyrë pothuajse të barabartë dhe kolektive. Sigurisht, vuajtja ishte më e madhe të përndjekurit politik. Dhe në këtë aspekt, vepra Kadares atëherë është shijuar, do thoja, si një psikoanalizë kolektive. Pra, është ndarë mes tjerave, mes shumë epiteteve të merituara që kanë shoqëruar eulogjit për Ismail Kadaren sot, po është ndarë nga jeta dhe psikoanalisti kolektiv i shqiptarve në diktaturë. Por kalon pas një vepër, e cila ndahet në dy pjesë, pjesa deri në diktaturë dhe pjesa pas diktaturës. Pa i mohuar asnjë aspekt veprës pas diktaturës, dua të them që pjesa e veprës tij nën diktaturë nuk ka vetëm vlerën e përjetimit të atëhershëm, po ka dhe vlerën e të qenit, do të thoja, në këtë aspekt, në aspektin emocional, dëshmia më rrëqese për gjithë ata që akoma, dhe shumica e popullsisë aktive,